Mirë Mëngjes, jemi për sëri së so bashku për të ndarë informacionet e këti Mëngjesi. Si gjithmonë në filim, do t'ju njoj me titujt në faqet e para të gazetave të përdiqme që kanë mëritur në studion tonë të Mëngjes dhe më pasë në përmjet telefonit tonë të përbashkët 052 510 00. Me zërin e qytetarve kemi mundësin të sjetim këtu informacionet më të freskta nga jeta jone përdiqme. Gazeta Panorama s'jel titujt Kriteret e reja, kredit e buta, zgjerojnë kategorit e përfituesve, paketa. Programi i kredive të favorshme për shtëpi u implementua dje me 300 fituesit e par nga mjekësia, forsat e armatosura dhe policia. Këta të fundit mund të përfitojnë kredi me 0% interes. Si pas Ministri të Finansave, fituesit janë në shpallur si pas procedurave dhe kritereve për zjense, pas administrimit e një numri të konsiderushëm kërkesash, të kësa shtoj më tej se këj program do të shtrijet edhe vitin tjetër, ku synohet edhe zgjerimi i përfituesve dhe kategorive. Kuvendi sot jep autorizimin për arestimin e Berishës, zbardhen dy raportet, mesajji i dumanit, jam imun nga retorika politike. Kushtetusja rëzoj kërkesën e deputetve të opozitës për masën e siguris nga i Berishës, vendimi një dit para heqes imunitetit. Opozita sot protest para kuvendit dhe strukturës për sashme antikorruption. Berisha gati për arest edhe në selinë e partisht demokratike. Do t'jem kudo. Dokumenti, ish kryo ministri. Kraja dënoj një tëri një vit pasërënjë së murit të Berlinit. Pakti Rama Meloni, qmenduria e re. Lespreso, 25 milion euro për një burg 20 vendësh për vjetori, Ali Demi, jeta mes luftës e herojt dhe haresa në 80 vjetorin e vrasjes. Rezoluta, bashkëpunimi të përndjekurve me komunitetet fetare, dënoni me ligjë, krimet e komunizmit. Një opinion nga Agron Gjek titullohet Kronika e Kongresit dhe jetet të mdhenjve në dy javë. Nga Irena Beqirej, kartëline e fundvitit edhe miqësia. Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet, një kartolin, një urim për festat e fundvitit, duhet parë si një mundësi për të forësuar miqësit e sinqerta. Festat e fundvitit janë një moment ekselent për të përcjellë mesajin se Marsi i ka shtuar një njërë të veçant jetës tënde, edhe se ti dëshiron të vazhdo të jesh pjese jetës të ti. Ndaj është më kati madhë që këtë moment rikonfirmimi të miqësis dhe të rëndësis se njerëzve në jetë të tona, e kemi transformuar në një proces rutinor sa për të kaluar radhën. Nga Kristo Mërtiri, bëtë është shkrimi lafosemi apo mbalosemi. Në këtë shkrim dërë të tjera thuhet, vetë lafosen, vetë mbalosen, dhe nuk është tjesht dopsi karakteri, din vetëm të rëmbejn, të panginjur, nuk të të koti menshur e i moqëm, makutria e madhe për pushtet politik dhe ekonomik të lë pa gjë. Shkruan Kristo Mërtiri në faqet e gazetës Panorama në faqen e kësaj gazete vijnë dhe vjen dhe dosja që si titullit Letra e Xhulet Çirakut. Balluku është agent i partisë. Dëshmia e priftit nga Shkodra me 1963. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf në faqen e parë Torta për pushtetin, thërimet për popullin. Zbardhen kompanit me fitime të larta, ku mbi zotrojnë bankat dhe trektimi i energjisë. Modeli dhe formur ekonomik po zhduk industrin, fasonët dhe bujqësin, të kësa bara e rritje së qmimeve rambi qytetarët e varfër, që blenjë shërbime nga shumitës e bizneseve të rjetit të oligarkis, që ka raportua rritje të larta të fitimeve me 65% të tyre. Ja si unda torta e fitimeve në ekonominë shqiptare. Si u shdu kontenjeri me një mi kuti banane i banaking nga porti i dursit. Porti i dursit magnet për trafikantët, kontenjeret me kokain në banane po bëjnë kërdin. Nga rkesa me një mi arka doli pakryer asë një procedurë doganore. Skaner kontrol jash portit të dursit dhe këzbrazën një parking në afërsi. Ja si shduke kontenjerit për 2-3 orë në një destinacion të panjohur, u kamuflua me kontraband bananesh, dhe si u fshe në Nga Angel Musaj, drejtori gazetës Telegraf, vëtojt opinioni me titull Haresa e politikës për poetin e vegjelis dhe hakërimës. Nga Lefdosh Feruni, ambientalist, gazifikimi, vjedhje me madhe se insenerimi. Krybashka Kuveliaj, tirana për zgjidhët si kre qyteti me zdetari kulturës dhe dialogut 2025. Qyteti është gati për një super suksesi. Basir Çollaku, që të mos dhash zbuluar pagesa e Megan për non-gratën, duhet kryer arrestimi, aresti, uh, arrestimi para gjyqit në shkurt në shtetet e bashkuara të Amerikës. Ambasadori i Ukrainës në Shqipëri, Volodimir Shkurov, u vlerësua me medaljen Shqiponia e artë nga presidenti i Click Expo Group, Luan Muhametej. Shoqata atdhetare kulturore Labëria, kalon kufijtë etnësorë vet, kthehet në shoqatë mbar kombëtare. Propozohet krijimi i forumit Nderi Shokjates Labëria dhe dekorohen personalitete si Bamir Topi, Vullnet Sinaj, Berat Luzha, Eni Qobani, Kastriot Bezati, Myrdar Jera për lartësimin e vlerave adetare dhe qështjeve kombëtare. Sociale Kjeveria bën tendera pa fonde. 370 milion euro nga investimet mbeten për të paguar nga taksat e qytetarve pas 2024. Luksi i zyrave 400.000 euro avullojnë për mirëmbajtjen e kondicionerve. Në nderim të Ali Aslanit, kush ishte adhetari dhe poeti i madh që shkroi himnin e pavdeksis Vlora Vlora dhe punoi në tre sisteme, si sekretari Ismail Qemalit, kryebashkiak i Vlorës më 1920-ën dhe në kohën e Zogut. Mozaik da aktualitet, Mirel Mërtiri zbuloi se nuk është bosi i Landvilleve, por lavatriçe e Kupolës thot nuk fshihem, por drejtësia e shpal në kërkim. Luan Rama, ku gjendet harku i violinës së vogëlushës Vesa Dume? Kuqova, kryqytetit naftës që lindit të mdhejnë të artit dhe këngës. Mjekësi, një dhimbje papritur koke, simptome një infrakti. Ja shenjat paralemruese dhe trajtimi i tyre, janë titujt e faqës e partë të gazetës Telegrafë. Gazeta Dita, në faqen e partitit Dita e ndëshkimit, kjo është titulli një shkrimi nga Bedri Islami. A do veproj sot në fund drejtësia mbi cubin para politik që simbolizon pa fatale të tre dekadave shkatruse për vlera dhe moralin e shëkjëris shqiptare, shartimi së keqës të djeshme me shëntinët të sotmes, duhet të marë fund të 21 djetorë me dorzimin të këdrejsi e re të njërit prej protagonizve kryesor të dështimit të demokracisë shqiptare, të tjerët këmbën zvarë pas ti. E vërteta e konferencës së Bujanit, pjesa e dytë të këti shkrimi, fakse dhe dokumente që publikohen për herë të parë për një episod historik të guzimshëm dhe të menduar mirë. Si shpëtoj Shqipria nga këthimi në Republikën e Shtatë të ishë Jugoslavisë. Premtimet e kryeministrit, ekonomia, analiz, a mund tjetë ëndra shqiptare një kredi shtetërore dhe kafe turke? Ky është titulli i një shkrimi nga Gjergj Erebara. Në këtë shkrim ndër të tjera thuhet Njeri u nuk jeton vetëm për para, ndonë se kryeministri besoj bie dakort me, me këtë, kur ke shumë para, është më mirë se kur ke pak. Struktura shëqërore, struktura prënsore, transporti cilësor, mjedisi, klima, sistemi ngrojes apo e kondicionimit. këto janë komoditete që nuk varen të rësisht nga niveli të ardhurave, por dhe nga lloji i shoqërisë që politikanët krijojnë, shkruan Gjergj Rebara në faqen e parë në faqen e gazetës Dita. Më tej në faqen e parë të kësaj gazete vijojnë titujt e tjerë: Rreziku i konfliktit, zgjedhjet e kontestuara në Serbi dhe Kosovë. Dhe, dhe zjetë të kontestuar në Serbi dhe Kosova. Arkiva e histori, për ata që reken të pëndrosin e satë të optanin. Këndi i shëndetit, qëfar është fibroza pulmonare të ektomoshuarit dhe si të kujdesemi, këshillat e mjekve, janë tituj në faqen e partë të gazetës Dita. Gazeta sot, bomba e Frok qupit hapet për herë të parë për Berishën dosja me akuzat e llaftarshme që kanë në vitin 2000 që mbahet e fshehtë. Si njerëzit e tin zorën në, zorë në Prita Zemajdarin, vran njerëz dhe grabitën pasuri. Ja pse ish kryeministri do pësoj fatin tragjik të kasapit të Ballkanit. Analistin zjerë detaje nga bashkëpunimi fshet i fsheti Sali Berishës me Slobodan Miloševiqin. Tronditet Sali Berisha, Gjukata kushtetuse rëzon deputetët e bardhit dhe rritë themelimit. I hapë rrugë strukturës posash me antikorupcion të arestoj ish krye ministrin, zbardhet vendimi. Berisha Meta në ditët e tyre më të zeza. Ja si prangat e strukturës posash me antikorupcion po inzirin jashtë kontrolit. Ish presidenti lidh kokën me peshirë dhe bën tre orë gjumë natën me ike në tyre pritet tërmet në politikë. Shabani dhe Valterin zirin prapaskenat e forta. Thelohet ftoja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Edi Ramën. Ambasada Amerikane publikon skandalin e qeverisë shqiptare me investimet publike në rrugë. Ja çfarë përmban materiali. Blindohet struktura e posaçme antikorrupsion dhe byroja kombëtare e hetimeve sipas kërkesave të ndërkombëtarëve. Gati ngritje e tre njësive të reja speciale që do përgjojë dhe do të gjurmojë paratë pista të pushtetarëve të korruptuar. Ja vendimi nga ushtarakët e punojnësit e policisë, zjarëfiksit dhe mjekët, kjeveria akordon kredi me zero interes, një pagë mujore dhe djetat e ushqimeve shpërblim, ja kategorit që përfitojnë. Ja mesajji fort, ja lëtim dumanit për armiqë të reformës në drejtësi, kreu i strukturës posash me antikorupcion, i vendosur për të shkërmoqër të korruptuarit në Shqipëri, në panik, berisha, rama, meta dhe të gjithë pushtetarët e përfshirë në afera nga protestat dhe kaosi për të mbrojtur të ngujimi i brenda selisë së Partisë Demokratike. Sot vendoset për fatin e Sali Berishës, ku pritet të miratojë vendimin që lejon strukturën e posaçme antikorrupsion të prangos ish kryeministrin Ja Narrat. Në rubrikën Komenda Analiz nga Bardhyl Bejko botohet shkrimi Gazmend Bardhi në protesta Berishën e braktis në parlament bën sikur e begenis Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet: Nuk ka rëndësi nëse Berisha deklaron se me Bardhin janë në të njëjtin front. Se Shqipëri është në protestë dhe regjimi Rama duhet të futet në vrim të miut, paska se protesta e ditës më të keqe të Berishës ishte dështim spektakolar. Kësaj situate me personazh komikun tragjik i shkon cilësimi, nga zmenë bardhin në protesta, berishën e braktis në parlament bënë sikur e begenis nga Elton De Vollari, botohet shkrimi Dayton dje dhe Dayton sot. Nga Ilir Vata, eliminimi i së djathtës. Nga Gjon Neçaj, morali shqiptar dhe politika e ditës. Në këtë në këtë shkrim theksohet Duam që ky popull i shumë vuajtur dhe i sfilitur ta shijojë vërtet lirinë demokratike, duke u bërë balkon frymëzimi për Ballkanin dhe më gjerë nga Ka Tritan Kalo, mjek infekcionist, më të shkrimi së mundje gërvishtjeve nga macet, kujtes dhe për kujdes, por jo panikim. Nga Izet Quli, mjekësia si mision, janë tituj në, fa... në, rubrikën komende dhe analiz të gazetës sot. Në faqën e partë të kësa gazete, nga rubrika rajon dhe bod, veqohen tituj në ngratat në Balkan në luft me drejtësin. Shtyët sërish gjyqi i do dikut, ja taktikat që po përdor lideri Serbi Bosnjës për të shpëtuar prangave. Një luftë ashtë për civile mund të shpërthej në shtetet e bashkurat e Amerikës. Trump përjashtohet nga zgjedhjet, vendimi gjukatos fundos ish presidentin, ja përse aji mund t'i thotë lamtumin shtëpisë së bardhë dhe t'i vërflakën Washingtonin. Ukraina përshkondre t'i një katastrofe, terrori pa përshkru e pret vendin në rastu një fitore e ruse, zbarde skenari o gurzi, ja shtetet që mund të apësojnë fatin e saj. Tronditet Izraeli, rikthejet fantazma e gazës, kush është lideri me nënt jeti Hamasit, arkitekti i pakapshëm i sulmi të shtatë tëtorit, japëse Tel Aviv i kërkon me shdo kusht kokën e ti, janë tituj të faqe së parë të gazetës sot. Gazeta Shqiptare, protest para kuvendit, Berisha, nuk ndalemi deri në rëzimin e ramës, Ish kryeministri paralemron protesta edhe para strukturës pasash me antikorruption. Nuk do të ndalemi më, Kreu i Partisë Demokratike, për ne me është që protesta të nisin tani për të mos ndaluar më deri në ditën e fitores. Ku do t'je mund në të ditë? Ku do? Kustetusja i hapë rrugën votimit në parlament, sot shqyrtojt kërkesa e strukturës pasash me antikorruption për arestin e berishës, rëzojt kërkesa e opozitës në gjukat, Bëllit Bashi, qartazi jemi përpare një situate ku gjukate ka ndjerë veten në në thundrën e qeveris. Mediat italiane zbardhin projektin teknik. Kampi e migrantve kushton 300 milion euro. L'Espresso publikon detajet e paktit Rama Meloni. Vrasja në burgun e peqinit. Policia gjyqësore arreston Indrit Shaqen, dyshohet se bashkëpunoi me Mjacsain nga Ben Andoni, bëto e të opinioni ditës me titull Ideologia, Shqipria, Kaosi politik në mes. Në këtë shkrim, ndër të tjera, thuhet. A ka ardhur koha edhe për Shqiprin që të ketë një ideologi komtare, me sa duket, po, jo për partit që e ka shfrizua shdo burim të vendit, po për Shqiptarin e thjesht, atë që dërë gjak në shdo luft dhe që i ka karan bretku në ara apo në punën me tre turne për dekada me radhë, dhe sidomos shqiptarin e 30 viteve të fundit që ja bjerin vendin për shdo dit, shkruan Ben Andoni në faqet e gazetës shqiptare. Nga agron Gjekmarkaj bëtojt të kronikë grimësësh nga kongresi dhe jetaj të mdhenjve në dy javë. Në faqen e partë të kse gazete, vejojnë titu të tjerë skandali, politikanve vip ju bë që lia dupleks. Në burgun e dursit u investua në fshetsi të plotë. Operacioni, më shumë se një qenë grabitja, goditet banë me skifterëve shqiptarë spanyol, arestohen 15 persona. Dosi nga Fatos Veliu të mordosti, në 1953 më arestuan në blajim nërsa bënin shërbimin në shtarat. Kërkesat ishtë të përndjekur i me emrat 15 e 15.000 përfituazve, janë të i dujtë e të partë të gazetës shqiptare. Ka dalë nëmri djetorit i revistës News Bomb, personajë i kryesor në kopertinën e saj, Kadare, letrat anti-Nobel. Kadareja, letra që ndikuan për të mosmanë Nobelin, në shtitulli një shkrimi nga Roland Qafoku. Nga Eduard Zaloshnja, bëto e shkrimi Ibrahimi Mirush Kabashit, një perl aktrimi. Ndër të tjera, në numrin e sotëm të revistës Newsbo, mund të ledzoni. Fituësi dhe humsit e vitit 2023, shkruan Olta Zama ironia e kombinatit që nga vdekjet në kënet prodhoi sheqer për shqiptarët, shkruan Mikeliana Prenja. Lulkuqet mbi mure dhe historia e vërtet e reshatit rrëfyer nga mbesa, shkruan Luela Myftari. Ballot e vitit të ri, nga luksi i zogut të valset e komunizve me anglo-amerikanë, shkruan Erald Capri. Bashkimi i Ballkanit, kush e donte dhe kush e luftoi, një shkrim nga Ergysa Lushi. Për Elia nuk ka më tjara, ndarje mbretërore, shkruan Francesca Cordalli. Argita, riktimi i Berishës 4, shkruan Anta Muchaku. Nga dasma drejt vdekjes, historie e trisht e krye diplomatit Gjafer Vila, vjen në, një shkrim nga Roland Qafoku, nga Jonida Hitoveizi, qëmimi par për Erenik Beqirin, Venecia vlerëson një film real, jo komercial. Nga retin toka, sulmusi i golit në të Fransë 2016, ndëron. Nga besja në Lika, dhe bëu një me magjin e festave, ku i si gjithmonë nga Kadri Vokopola, vinë dhe në numrin e radhës të revistës News Bomb. Gazeta Panorama Sport, UEFA shton fondet. 1.2 milion euro për superioren, ekskluzive. Trefishojt fondi solidaritetit, rritën të ardhurat për ekipet shqiptare duhen projekte dhe nuk mund të shlyen borgje, ja si profitojnë klubet. Egnatja bën dhurata, partizani superkampion, kampion, mb e mbyll vitin me dy trofe, heroj rapaj, e kishim detyrim superkupën. kupën. Olsi Rama kapet me Jorgjin, është jashtë realitetit, a bilalijaj, vuajtëm deri në fund, por e merituam. Shkodranët, Vlaznia, Hila dhe Memola për janarin, gjysma e elitës, merkato e blokuar, zbulojnë klubet që kanë ngrirë. Presidenti Bardhi apel Dinamos, duhet të zgjojni. Sot në orën 18, Elbasani, Bylis, Dede, fitojmë për prestigjë. Kupa e Italis, zirkë magjik, Bologna eliminon Interin. Nervozizmi, zbar debati, Allegri, Masa, pas Gjenova, Juventus. Milan, Ibra, njës punën si drejtues, Benasersh këllqejmë sërish, Shqiptari qenë si broja, duam kupën, penaltia e pestë më takon të mua. Gjermani, bajërni e mbyllë me fitore dhe në nënvullën e kenit, speciale angli, nga kantonat e dy dëbryne, si kanë ndryshuar pagat, janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar shkështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave dhe të revistës që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjesë. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në, në numrin ton të telefonit 052 50 10 22 00 për të sjellë këtu një shka që gjykojnë të rëndësishme në kanë vështërimi qytetar. qytetarë. Pa më parë, doftoj e regjin të transmitoj një blok informacione shtë tjera dhe rikëthejmi pastaj së rrishë së bashku në studio.